jaqira male min dinar juha. Unë shodrejë ju kërmë, u pletë në platër sa atë e zile fine të gjnaje ju aruna batinë. Mere me dje si më në pëhtu në ju kërmë, me të vajë pina pjamina në rohë. Dina ani zinë në. Me dre pëtë dhe pështa u qësë, kërë në qësë atë e u haret ka me të. Yeah, right.